Mirëtan, përshëndetje. Përshëndetje, Jule. Duket se atmosfera është e zjarrt në Rrobozhin. Çfarë po ndodh në këtë moment? Atmosfera zjarrt, por legjitime për shkak të një triumfi historik të skuadrës së këtij qyteti të vogël Egnatia që për herë të parë arriti të fitojë titullin kampion të Superligës, pra kampionatit elitar të futbollit në vend. Një ekip që e mbylli këtë sezon me një triumf të dyfish, pasi më parë kishte fituar edhe Kupën e Shqipërisë. Po ashtu, si shtash fillim një fest legjitime, edhe për faktin se kjo skuadër e këtij qyteti të vogël në tre sezonet e fundit të futbollit në vend ka shkruar historinë, ka arritur të fitojë dy herë Kupën e Shqipërisë dhe së fundmi kampionatin me fitoren 1-0 në finalen e luajtur në Air Albania kundër Partizanit. Me këtë sukses, Egnatia hyn në klubin e të mëdhenjve të futbollit shqiptar, kujtoj që në gati një shekull kampionat me ndërprerje për shkak të rrethanave historike, vetëm 10 skuadra e kanë fituar titulli kampion, Tirana kryeson me 26 tituj zyrtar, por fakti që Egnatia hyn në klubin e 10 më të mirëve do të thotë shumë për këtë qytet vogël që si thash po bën historinë, e ka shkruar për emrin e saj në librin e art të kampionëve të Shqipërisë. Tani le të ndalemi pak tek kombëtarja, sepse trajneri Silvinho ka publikuar listën me 27 emra që do të marrë me vete në Gjermani dhe duket se ekipi ka një prirje të dukshme drejt sulmit, janë 6 sulmues. Unë dua një koment për këtë fakt, por edhe për lojtarët që ai ka lënë jashtë listës.